Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti në ditën e dytë në Zvicër ka takuar këshilltarin Guy Parmelin, shefi i Departamentit Federal të Çështjeve Ekonomike, Arsimit dhe Kërkimit. Kurti ka thënë se që nga takimi fundit në Davos kanë përfunduar negociatat për marrëveshjen EFTA, një hap vendimtar drejt forcimit të marrëdhënieve tregtare Kosovë-Zvicër. Kryeministri Kurti ka theksuar se me Zvicrën si një nga investitorët më të mëdhenj janë të përkushtuar të zgjerojnë këtë partneritet, ndërsa shprehu mirënjohjen për mbështetjen e vazhdueshme të Zvicrës dhe theksoi rëndësinë e thellimit edhe më tej të marrëdhënieve. Në marginat e konferences për dimensionin njërzor të paches për Ukrajinën në Montreal, Ministria jashtme e Kosovës Donika Gërvala ka takuar Ministrin jashtme të Kanadas Melanie Joly. Gërvala vlerësoi lartë angazhimin e Kanadas në mbështetjen e antarësimit të Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe sigurimin e mbështetjes së Kosovës në fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar. Ajo theksoi se integrimi i Kosovës në NATO ishte një rëndësie të veçantë për stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës zhvilloi takim me ambasadorin amerikan Jeffrey Hovenier. Gjatë takimit u diskutuan zhvillimet politike dhe të sigurisë në Kosovë, me fokus të veçantë në përpjekjet për antarësim direkt në NATO. Aradinaj përmes një postimi në Facebook ka thënë se plani aksional për antarësim në NATO mbetet objektiv strategjik, si perspektiva e vetme për të siguruar paqe dhe siguria fatgjatë për vendin dhe rajonin, ndërsa shprehu mirënjohje të thellë ndaj ambasadorit dhe Shteteve të Bashkuara për mbështetjen e vazhdueshme ndaj Kosovës. Gjermania i kërkon Serbisë që të rishqyrtojë projekt ligjin e saj që e shpall Kosovën në zonë të mbrojtjes së veçantë, pasi kjo do të përbënte shkelje të qartë obligimeve të dialogut. Ambasadori gjerman në Kosovë Ion Rohte ka shpërndarë në platformën X deklaratën e zyrës së jashtme me Gjermanin lidhur me këtë çështje. Në deklarat bëhet thirrje Kosovës dhe Serbisë të zbatojnë marrëveshjen e ohrit të vitit 2023 pavonesë, duke përfshirë çështjen e asociacionit. Bashkimi Evropian ka mirëpritur vendimin e Kuvendit të Kosovës për miratimin e programit kombëtar për integrim evropian 2024-2028. Bashkimi Evropian inkurajon të gjitha institucionet që të punojnë në zbatimin e tij, gjë që do të ndihmojë në hapjen e rrugës së Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Grupi për studime juridike dhe politike në një konferencë për media shpalosi të gjeturat e raportit të progresit për Kosovën si dhe analizën e rekomandimet të mbi fushat kryesore. Aty u theksua se edhe këtë vit Kosova nuk ka arritur të shënojë ndonjë progres të mjaftueshëm e që do të konsideroj si thelbësor për ecjen para drejt integrimit në BE. Sa i përket kapitullit tjetër për gjysorin dhe të drejtat themelore, në këtë kapitull, Kosova vlerësohet të jetë mes një faze të hershme të përgatitjes dhe një farë përgatitje në anën tjetër dhe ka bërë një progres të limituar në këtë vitin e fundit. Raporti bën thirrje për përsëritje të shpejtë të procesit të riemrimit të krye prokurorit të shtetit, një proces i cili duhet të udhëhiqet nga parimet e transparencës dhe meritokracisë. Po ashtu, raporti reflekton gjetje të GLPS-s se sistemi gjyqësor në rastet të saktuara nuk po i përmbahet parimet të panshmërisë dhe zgjidhjes efektive të rasteve. Në anën tjetër, sa i përket lirisë së shprehjes dhe medjave, raporti shtres se funksionimi i Komisionit të Pavarur të Medjave veç se ka filluar të përmirësohet, sidoqoftë ka shumë vërejtje për tentime për kontrollim të medjave nga qeveria, sidomos përmes ligjit për Komisionin e Pavarur të Medjave, i cili shihet që nuk është në linjë me rekomandimet e BE-s. Janë nënshkruar marrëveshje me komunat përfituese për projektin zbatimi masave të eficiencës së energjisë për ndërtesat shumë banesore sociale. Ministri Artane Rizvanolli vlerësoi këtë projekt një rëndësie të veçantë për qytetarët, ndërsa drejtori i Fondit për Eficiencë të Energjisë Driton e Temi tha se nga ky projekt, i cili financohet nga Bashkimi Evropian me mbështetjen e qeverisë, përfitojnë 13 komuna. Komuna e Prishtinës, Skënderajt, Klinës, Drenasit, Gjilanit, Vitis, Kamenicës, Obiliqit, Istogut dhe Malishevës janë komunat e para përfituese të projektit zbatimi masave të eficiencës o energjisë për ndërtesat shumë banesore sociale. Ky projekt financohet nga Bashkimi Evropian me mbështetjen e qeverisë së Kosovës dhe komunave përkatëse, për të cilin drejtori i Fondit të Kosovës për eficiencë të energjisë tha se pavarësisht vonesave që janë bërë, sot po realizohet një projekt shumë i rëndësishëm për vendin.
Masat përfshin termoizolim të mureve dhe kulmeve, zëvendësim të dyreve dritareve, instalim të kondicionerve eficient për së cilën njësi banesore, edhe masat e tjera për sigurin gazjali për shembull dhe sistemet e interfonis në hyrje të ndërtesave. Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanolli tha se ky projekt, përveç i rëndësishëm, është edhe shumë kompleks. Nga të gjitha projektet që janë realizuar gjatë këtij mandati, nga të gjitha qindra miliona projekte që kanë nisur në fusha të ndryshme në ndërtim të kapaciteteve, bateri, eficiencë e të tjera, për mua personalisht ky është projekti më i rëndësishëm dhe më afër zemrës që e kam dhe që do të më bëj të lumtur edhe krenare për punën e këtij mandati më së shumti. Sepse është hera e parë që kemi dizajnuar dhe po zbatojmë një projekt i cili direkt prek shtresat më të cënueshme të shoqërisë. Ky investim është financuar 90% nga Bashkimi Evropian, nga pakoja për eficiencën e energjisë dhe ne mirëpresim sigurisht kontributin për 10% nga të gjitha komunat përfituese për këtë projekt. Nga ky projekt përfitojnë 13 komuna, 28 ndërtesa shumë banesore sociale, rreth 785 familje dhe afërsisht 3400 qytetarë. Derisa ditëve në vijim pritet që marrveshjen ta nënshkruajnë edhe komuna tjera. Qeveria e Kosovës ka zhvilluar një mbledhje elektronike. Në këtë mbledhje është aprovuar ndarja mjeteve buxhetore për mbulimin e mungesës së mjeteve në kategorinë shpenzimeve për paga dhe shtesa për kamenisë dhe viti për muajin tetor 2024. Në mungesë kvorumi ka dështuar mbledhja Komisionit e Timor Parlamentar për hetimin e teksteve shkollore. Të pranishëm në këtë mbledhje ishin vetëm deputetë të opozitës, ndërsa nuk morën pjesë deputetët nga opozita. Kryetari Komisionit, deputeti AK-s Shemseddin Drejshaj, ka thënë se në momentin kur duhet që gjetjet që janë të shumta të raportojnë para kuvendit e qytetarëve për paratë që janë marrë nga taksat e tyre, janë tentativa që të mos realizohet puna e Komisionit. Si pas ti bojkot komplet nga deputet të opozitës për herë të tretë radhazi nuk kryen kushtet që komisioni të vazhdoj punën. Nga data 3 deri më 14 nëntor, Forca e Sigurisë së Kosovës do të realizoj ushtrimin fushor ujku i Qelikt, ku do të marim pjesë njësi të forcës. Si pas njoftimi të FSK-s, gjatë kësaj periude do të ketë lëvizje të konvojeve në drejtim të aeroportit të Gjakovës dhe të poligonit ushtarak në Babaj të Bokës. Në 62 vjetorin e lindjes së erojt Zahir Pajezit janë bërë homazhe nga zyrtarët e partive politike dhe qytetar. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Aradinaj pas homazheve të shtatoria erojt Zahir Pajezit ka deklaruar se ai ishte njëri ndër bashkëluftëtarët më të zot dhe se sakrifica për liri është e përjetshme. Është tradit tani në ditëlindjen e komandantit Zahir Pajezit, që është edhe themelues i ushtrisë qytetare të Kosovës, një ndër bashkëluftëtarët më të zot, të nderojmë pra për ditëlindjen e tij këtu pranë shtatorës me porosin që sakrifica për liri është e përjetshme dhe nderimin ndaj atyre që kanë bërë sakrificë po ashtu do të jetë i përjetshëm. Në kujtim dhe nderim të erojt afrim zhytia të gjithë të rënëve dhe demonstruesve të vitit 1989, shoqëria Lëvizja ka zbuluar sot pllakën për kujtimore në kryeqytet. Pikërisht në vendin ku afrim zhytia mbajtë fjalim kundër dhunës, terrorit dhe represionit që ushtron të kuptues sërb. Në këtë pllakë për kujtimore është vendosur edhe një pjesë e fjalimit të zhytia që është mbajtur para demonstruesve. Dhomat e specializuara njoftojnë se mbrojtja e Pjetër Shalës do të dorëzoj dosjen e apelit deri më 25 nëntor. Më 30 tetor, paneli gjykatës e apelit miratoi pjesërisht kërkesën e mbrojtjes së Shalës lidhur me zgjatjen e afatit dhe autorizoi që ta dorëzoj dosjen e vet të apelit më së largu deri më 25 nëntor 2024, njofton gjykata speciale në Hagë. Federata e Sindikatave Shëndetësisë së Kosovës ka vendosur të organizojë një protestë më 14 nëntor para Ministrisë së Shëndetësisë. Me këtë protestë, FSHK shpreh pakënaqësinë thellë për ndërprerjen e dialogut social me Ministrinë e Shëndetësisë, mos pajtimin me propozimin e qeverisë për rritje të vogël të koeficientit prej 0.5, si dhe mos nënshkrimin e kontratës kolektive sektoriale, theksohet në njoftim. Tutje thuhet se këto veprime pengojnë përmirësimin e kushteve të punës dhe zhvillimin e një sistemi shëndetësor më të qëndrueshëm dhe të drejtë për të gjithë profesionistët shëndetësor.
Izraeli ka vazhduar me ofenzivën e tij ushtarake kundër Hamasit në rripin e Gazës dhe Hezbollahut në Liban, pavarësisht përpjekjeve të Washingtonit për të siguruar armpushim në të dy frontet përpara zgjedhjeve presidenciale të SBA-s. Sulmet ajrore izraelite në rripin e Gazës vranë më shumë se 60 palestinez në 24 orët e fundit, njoftojnë mjekët lokal, ndërsa u goditën edhe periferit jugore të Beirutit të premten pas një shtytje diplomatike të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara për t'i dhënë fund luftimeve. Kryeministri i përkohshëm i Libanit Najib Mikati akuzoi Izraelin për kokfortësi në negociata, ndërsa kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka thënë se prioriteti i tij ishte të zbatonte sigurinë pavarësisht çdo presioni apo kufizimi. Mjekët në Gaza thanë se rreth 60 njerëz u vranë dhe dhjetra të tjerë u plagosën gjatë natës dhe mëngjesin e së premtes nga sulmet izraelite në qytetin Deir al-Bala, kampin Nuseirat dhe qytetin Al-Zawahida, të gjitha në zonën qëndrore të enklavës bregdetare palestinize. Ushtria izraelite tha se trupat e saj kishin vrar ata që i quajti terroristë armatosur në Gazën qëndrore dhe veriore. Izraeli nuk kishte asnjë koment të menjëhershëm mbi sulmin e raportuar në një shkollë, megjithse zakonisht mohon të ketë shënjestruar civilët. Izraeli goditi periferit jugore të Beirutit të premte në mëngjes me të paktën 10 sulme sipas agjencisë së lajmeve Reuters. Ishte bombardimi i parë në zonë, dikur një zonë mbushur dhe e dendur dhe bastioni Hezbollahut. Sulmet erdhën pasi Izraeli lëshoi urdhra evakuimi për 10 lagje të veçanta. Sulmet nisën përpara se të publikojë seria përfundimtare e urdhrave. Armiqësit kanë paksuar çdo shpresë që mund të arrihet një armpushim përpara zgjedhjeve presidenciale të 5 nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Spanja po përballet me përmbytjet më të këqija në dekada pasi shiu një viti ra në vetëm disa orë këtë javë në rajonet jugore dhe lindore të vendit, duke lënë pas vetës viktima dhe kaos. Paralajmërimet e motit po shihen vendosur në të gjithë brigjet lindore dhe jugperëndimore të Spanjës, më një paralajmërim të kushte lëshuar për qytetin Porto Huelva. Ekipet e urgjencës po përpiqen të rivendosin shërbimet bazë në Valencia, raporton gazeta spanjolle El País. Stuhia filloi të martën dhe deri më tani ka vrarë të paktën 158 njerëz, përfshirë 155 në rajonin më të goditur të Valencias, tha të njëjtën ministri spanjoll për politikë territoriale Angel Victor Torres, ndërsa dhjetra të tjerë ende mbetën të zhdukur. Zyrtarët nuk kanë për të ditur numrin e personave të zhdukur, por thanë se ka shumë pasi numri u rrit me rreth 60 vdekje të tjera të njëjtën. Stuja përmbytyi qytetet dhe rrugëri që lumenjtë dalin nga brigjet e tyre dhe lanë mijëra pa energji dhe ujë të rrjedhshëm. Presidenti i qeverisë së Valencias, Carlos Mazón, ka njoftuar për 250 milion euro ndihmë për të prekurit. Qeveria spanjolle ka shpallur 3 ditë zyrtare, duke filluar nga Entja. Departamenti spanjoll i sigurimeve dhe emergjencave ka lëshuar paralajmërim për motin për shumë rajone. Alarmet portokalli dhe të verdhë mbetën në fuqi në pjesë të izoluara të Valencias, ndërsa shiu po vazhdon në Castellon, një provincë në veri. Përmbytjet e kësaj jave janë përmbytjet më vdekjeprurëse që ka pësuar Spanja në dekada. Në vitin 1959, 144 njerëz u vranë nga një përmbytje në qytetin spanjoll të Ribadelgo, megjithatë kjo fatkeqësi u shkaktua nga dështimi i një dige dhe jo një ngjarje natyrore. Ishte kjo të raport edicion të lajmeve, ju faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.